pasi sqaroi deputetët për vendimin e përjashtimit të ish kryeministrit Berisha nga grupi parlamentar, Lulzim Basha ka nisur të informoj strukturat mbi vendimarrjen që për nga pesha e saj e ka cilësuar më të fortën brenda Partisë Demokratike. Para ditën e të shtunës, Basha takoi krerët e Partisë Demokratike në rrethe dhe informoi për vendimin e përjashtimit të Berishës, duke sqaruar se ai nuk ka mohuar kontributet dhe historinë e tij brenda Partisë Demokratike. Vendimi për përjashtimin e Zotit Berisha nga grupi parlamentar është më i vështiri për mua. Fakti që ai vendim u mor në momentin e fundit tregon se kam bërë dhe kemi bërë gjithçka që të gjendej një rrugë për ta shmangur këtë situatë. Por vendimi do të jetë në fuqi, por aq kohë sa Zoti Berisha të sqaroj pozitat e tij për një çështje që edhe ai vetë është shprehur se është një betejë personale dhe ligjore. Unë nuk kam mohuar Sali Berishën dhe historinë e tij në këtë parti. Ai është antar i përhershëm i Kuvendit Kombëtar dhe Këshillit Kombëtar. Dera e Partisë Demokratike është e hapur për të. Në çdo kohë që ai kërkon të më takoj, unë do ta pres dhe jam i gatshëm të sqaroj për vendimin që ka marrë. Me bindjen se vendimi nuk është një ndarje përfundimtare me Berishën, nga mbledhja dolën edhe kryetarët e degëve. Nuk është përjashtuar. Nuk është pezulluar. Duhet të shkojë në bazë të. Ai do të shkojë në parlament. Në takimin me dyert të mbyllura, Basha foli për një izolim total të demokratëve në rast se do dilin kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo ishte një vendim shumë i vështirë për Partinë Demokratike. Ndoshta vendimi më i vështirë i kësaj partie në këto 30 vite. Duhet kemi parasysh që çfarë doli vendimi që të merrte do ishte i polarizuar. Çfarë doli vendimi do kishte kostat e veta. Edhe vendimi për mos marr vendim do të kishte kosto. Vendimi u mor në limitet kohore, duke dhënë mesazhin që janë shfrytzuar të gjitha mundësitë për një zgjidhje tjetër. Mendoj që është një nga vendimet që merr parasysh eliminimin e kostove afatgjata për Partinë Demokratike. Pas qëndrimeve të Berishës nga oborri i parlamentit, Basha shprehu keqardhje për gjuhën që lideri historik i demokratëve po përdor ndaj tij, duke garantuar se i vetmi kundërshtar për të dhe Partinë Demokratike është kryeministri Rama.